Kreu i opozitës serbe Sarjan Shkoro, kryetari i lëvizjes Rebelimi, ka bërë një deklaratë shokuese. Në një intervistë për televizionin KTV, duke u referuar presidentit Aleksandr Vučić dhe të birit të tij Danilo. Ai u shpreh se kishte në mendje një plan për torturimin e djalit presidentit serb, duke thënë se Danilo, së bashku me tatin, duhet burgose në një minier ku do të laheshin me uranium. E gjithë skena, sipas idesë së Shkoros, duhet të regjistrohet nga kamerat që populli ta shoh. Më tej Shkoro tha se Danilo Vučićit duhet të hiqet sigurimi dhe ai të lihet pa mbrojtje e të dërgohet i vetëm në Kosovë. Për deklaratën shokuese ka reaguar edhe presidenti i Serbisë Aleksandr Vučić përmes profilit të tij në Instagram lidhur me kërcënimet e drejtuara ndaj djalit të tij Danilo. Ka vite që thon fjalët më të këqija dhe më të ashpra, hesht shoqëria. Heshtin prokuroria, policia, gjykata, sot than do të aspërkasin djalin tim me uranium. Ai nuk është më fëmijë, por gjithmonë do të jetë djali im dhe nuk do të lejoj kurrë që t'ia bësh këtë asnjë fëmijë në Serbi, ka thënë presidenti Vučić. Kreu i opozitës Sarjan Shkoro, kryetari i lëvizjes Rebelimi, ka dalë një ditë më parë në televizionin KTV në Zrenjanin dhe ka prezantuar planin e torturës për djalin e madh presidentit Vučić Danilo. Shkoro deklaroi se djalin së bashku me tatin, shëmbulltyra e njëri tjetrit, duhet ta burgosin në një minier ku do të derdhin uranium. Për kërcënimet me vdekje ndaj Danilo Vučićit reagoi edhe kryeministri serb Miloš Vučević, i cili tha se këto janë sulme të reja të paturpshme kundër familjes Vučić. Kryeministri serb shprehu besimin se autoritetet shtetërore do të reagojnë ndaj kërcënimeve ndaj djalit presidentit. Në sytë e këtij lumi njerëzori, vetmi mëkati i Danilos është se mban emrin e nderuar Vučić dhe se është një i ri, denj dhe normali, rritur që ta dojë Serbinë e tij, pres që autoritetet shtetërore të reagojnë ndaj kërcënimeve ndaj djalit presidentit dhe se qarqe të caktuara politike dhe mediatike që synojnë vazhdimisht Danilo Vučićin do të sankcionohen, tha Vučević.